duken mirë se doli atje ku vetë Partia e Lirisë ka kontributin kryesor dhe më vjen mirë që lëvizjet e reja i rikthehen dhe frymëzohen nga 2008-a presidenti Meta që ka bërë edhe një protest edhe grevurie brenda kuvendit Shqipërisë. Më vjen mirë që ka një frymëzim, ka një vazhdimsi opozita në çdo pozicion që ka. Për shembull, e kam parë edhe lëvizjen me simpati. Po, ju jeni ndërshetuar që është lapa e që mund t'jep një vazhdim? Jo, do t'a them, jo, duhet të dalë në marveshje edhe këtë. Që jeni prezent në komision. Duhet të them që më vjen mirë që lëvizje e Zotit Lapa është edhe për çështjen e referendumve, që ka qenë një nga shtyllat e betejës Partisë Lirisë, do më thëmë përputhemi në shumë gjëra. Tani unë e shikoj në një pozitë më tjetër, nuk kam marrëveshje, kjo ishte një lëvizje shumë e mirë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, me cilët ne ndajmë një opozitë përbashkët, për arsye sepse ne duhet shikojmë një gjë. Para se të diskutojmë për sistemin zgjedhor, duhet të diskutojmë çfarë sistemi politik ka Shqipëria. Sepse kështu diskutojmë në erë. Këtu kemi një autokraci, kemi një regjim putinesk që ka kufizuar, që ka bërë të pamundur atë reformë zgjedhore që më përpara u iniciua edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, me arrogancën dhe prepotencën e autokratit Rama e hodhi në kosh. Prandaj unë mendoj që nuk ka marrëveshje politike, ka taktik për të fituar disa gjëra. Dhe këto, vërtet, Partia Demokratike i fiton, u bë një faktor për të ndërgjegjësuar faktorin ndërkombëtar, që Shqipëria nuk ka një demokraci funksionale, se tempulli i demokracisë nuk funksiononte. E dyta, prishi atë prepotencë që ekziston në parlamentin shqiptar, ku ekzekutivi dominon një deg të pavarur të shtetit drejtës, si që është legislative, duke i thënë që unë nuk lejoj asnjë komision të funksionoj, kur kjo ishte një drejt kushtetuese. U rikthye, pranoj, kjo është një fitore. Së treti që më është më e rëndësishme, është një fitore morale. Fakti që do ndodh tani me ligjin e ri, nuk ju shqetëson, e quani prap fitore, edhe faktin që do bëjnë komisionet hetimore, po me një ligj i cili e vështirëson shumë. S'ka rëndësi se nuk funksionon, e ju keni të drejtë. Shiko, problemi është i sistemit, çfarë do të bëj. Ky ka kapur të gjitha. Jo, se çështja është që kemi komisione, puna është produkti, pra në çfarë se ju do ta keni pamundur të keni një produkt në komision? Po jo, patjetër, po ti mendon se ky e u dha shembulli. Shembulli i inkineratorit, ku duhet të them që ka qenë një nga aksionet e para të Partisë Lirisë. Domethënë, ne jemi gjashtë ndodhi që ju vut kamerën aty dhe do të thotë kur e ministrit live, ju nuk do ta keni më këtë mundësi. Çfarë ndodhi? Ju nuk do ta keni këtë mundësi, as për bërë show të pakën politik. Pra ju nuk keni më mundësi në një komision të ardhshëm hetimor të vini kamerën aty të thrisni kur e ministrin apo ministra dhe t'i bëni pyetje. Këtë nuk e keni më mundësi. Dakor, po çfarë duhet kjo? Ne kemi strategjia e opozitës është dori padurueshëm sistemi politik që është kapur nga një autokrat. Po patjetër, ne po kërkojmë aksioni politik i opozitës është reforma ndryshim. Ne duhet ndryshojmë, duam të rikthejmë demokracinë dhe shtetin e drejtës. Dhe kjo nuk bëhet me komisione. Komisioni ishte një fitore taktike e Partisë Demokratike që u bë një faktor dhe u pranua duke edhe të fundit që ta mbyll, duke çarë të gjitha të vellon që kishte krijuar Rama, që mund të drejtonte në një sistem demokratik me një opozit të blerë. Edhe këtë e çau ky aksion i opozitës. Tani, a ka një strategji opozita e bashkuar? Ka. Është shrënjosja e këti sistemi. Si do vi? Do vi në kushte se ne nuk bëjmë revolucion, jemi, do më thënë, institucional, ne jemi një vëndi NATO-s, dhe në këtë kuptim ne mendojmë që është e domosdoshme dhe aksioni ju në politikë është qeveri teknike. Do më thënë, pa e qërë e keqja e madhe, të tjerat janë lodra. Do më thënë, unë jam për këtë. Më pas, diskutojmë se sa e mundur është teknikisht, pra si mund të realizohet kjo ide dhe kjo synim. Murati, që ndrojmë tek marveshja.